Qytetarët që duan të ushlyen kamatat në bazë të borxhit ndaj ndërmarrjeve publike do të duhet të paguajnë të 12 këstet e bazës kryesore. Nëse ndalojnë së paguari në një ose pas disa kësteve, atëherë kamata do të mbetet, thotë zëvendës kryeministri i ekonomisë Fatmir Bytyqi. Ai shton se kjo masë është kryesisht për të dalë në ndihmë qytetarëve të varfër që të mbulojnë shpenzimet e përgjithshme. Por, për qytetarët e pandërgjeshëm, të cilët do të përpiqen të manipulojnë me ligjin, shteti ka mekanizëm për të mbrojtur veten, thekson Bytyqi. Riorganizimi duhet të dëshmojë se ka filluar ta paguaj dhe sigurisht mekanizmi do të jetë që kamatat të shlyhen, por nëse pas muaj të parë nuk vazhdon me përmbushjen e detyrimeve kontraktuale, kamatat e papaguara do të fillojnë të rjedhin siç ka para kësaj, deklaroi Fatmir Bytyqi, zëvendës kryeministër për çështje ekonomike. Autoritetet sigurojnë që zgjidhja ligjore për këtë masë është në fazën e fundit dhe kur ligji të jetë gati, të gjitha detajet do të publikohen. Bytyqi thotë se plani është që i gjithë procesi të ndodhë në 5 muajt e ardhshëm. Qytetarët që kanë borxhe do të thirrin në ndërmarrjet publike dhe nëse pajtohen për të shlyer borxhin kryesor me këste, atëherë do të marrin shlyerje të kamatës së borxhit që është mbledhur ndër vite. Përndryshe, fatura më e vjetër që do të vlerë për këtë masë është nëntor i vitit 2020. Kjo nuk është hera e parë që shteti u afal borxhe dhe kamatat qytetarve që u detyrohen dhe kanë fatura të papaguara ndaj shërbimeve publike.